Kjo lloj ekspozite paraqet disa punime të artit bashkëkohor, art kontemporan, që sillet nga jashtë më shumë. E kam studiuar në Itali, nëse shumë ti përdoret në për galeri bashkëkohore ky lloj arti. Kam dashur të sjell diçka të re, jo vetëm ajo piktura klasike që është parë gjithmonë. Teknika që unë përdor është teknika mix, domethënë përzier. Boj vaj, akrilik, spray, e gjitha e përzier bashkë, ka dhe boj uji që përdoret tani në këtë lloj arti. Është hera e parë që unë hap një ekspozitë të këtij lloji në Shqipëri, jo vetëm nga përmasat, por edhe nga stili. Stili i cili është tu përdoret stili kontemporan ose bashkëkohor, i përkthyer më saktë në gjuhën tonë. Fakti i të qenurit këtu është vetëm të sjellim diçka të re në Shqipëri. Kjo mund të themi që është një nga stilet të cilat përdoret në galeritë më të mëdha europiane, ndërkombëtare e të tjerë. Mund të them që kjo ekspozitë është hapur sot për herë të parë, ka titullin Shed the Light. Vetë nga titulli kuptojmë që ajo çfarë paraqisim është hija në dritë ose duke sjell një stil të gjithë në këtë. Duke sjell një stil nuk do të thotë që janë të njëjta, por pikturat janë shumë të ndryshme nga njëra tjetrat. Punimi mund të shikojmë që është i disave kategorive, mund të themi ka akrilikun, bërat e vajt, ka spray. Në lejoni të themi se spray është ajo detaj i veçantë i kësaj ekspozite, sepse ne shikojmë stilin e jashtëm, teksa shikojmë shumë street art, por duam të themi nuk e gjejmë në atë formë avantgarde, por i sjellim në një finestë më të caktuar në këto tela.